Përshëndetje, mirë se vini në shtëpinë tonë. Uroj që të ketë nisur sa më bukur dita juaj e të vazhdojë të jetë e tillë edhe në minutat në vijim në shtëpinë tonë. Mirë se erdhët të dashur miq. Ne ditën e sotme kemi vendosur të flasim për një pjesë ekzotike të ushqimeve, siç është një produkt shumë i veçantë. Do flasim për ananasin. Në këtë vap sigurisht që na bën shumë punë edhe ananasi, kështu që ky është produkti i ditës së sotme. Do gatuaj me të, do shikoni informacione shumë interesante, do mësoni fakte shumë interesante. Në fillim do bëjmë ëmbëlsira, pastaj unë do të bëjmë ca koktejle të këndshme. Me gjitha të keni shumë për të mësuar sot. Në fakt, ananasi është përdorur edhe vite më parë, në tregun shqiptar është futur kohët e fundit dhe sigurisht që familjet shqiptare ja kanë kuptuar vlerën dhe rëndësinë këtij produkti, të cilin do ta prekim sot me detaje. Ka shumë vlera, ka shumë vitamina, ka shumë minerale dhe na bën shumë mirë për organizmin. Do t'i zbulojmë. Mjafton të qëndroni në shoqërinë e emisionit në shtëpinë tonë, por fillimisht do të ndjekim disa fakte interesante rreth këtij fruti ekzotik. Ananasi është cilësuar si fruti simbol i verës për shkak të shijes dhe të vlerave ushqyese që përmban. Gjembaç nga jashtë dhe një ndër frutat ekzotik më të shijshëm në brëndësi, mund të gjendet lehtësisht në tregun tonë. Ananasi është një nga zgjedhjet më të përsosura të frutave gjatë stinës së verës, fal vetive speciale që ofron. Ky frut ekzotik ka ngjyrën e diellit, ka një aromë të parezistueshme dhe përmban një enzim që ka një efekt të fuqishëm në stomak. Këto janë tre arsyet kryesore se pse ky frut ekzotik është kthyer në produktin më të preferuar gjatë stinës së verës. Christopher Colombi dhe ekipi i tij besohet të kenë qenë të paktët evropian që kanë zbuluar ananasin në udhëtimin e tyre të dytë në Karajibe në vitin 1493. Colombi me shok u marrosën pas shijes së ëmbël të ananasit dhe i importuan atë duke e kultivuar në zonat më të nxehta. Ananasi u kthye në simbol të pasurisë, sepse aso kohë, në vitet 1600, kultivimi i tij në Evropë ishte i pamundur. Vetëm fisnikët e pasur dhe elita e vendeve evropiane mund të shfrytëzonin vlerat e këtij fruti të brisht, por shumë të shtrenjtë. Vetëm nga shekulli i 17, ananasi u bë një frut i përballueshëm për të gjitha shtresat e shoqërisë. Ky frut u spikat në një mozaik në mes të një shporte me fruta gjatë epokës romake. Në fillim është njohur me emrin Nana Nana, që në indisht do të thot aroma e aromave, dhe personifikonte aromën dhe pasurinë. Në fakt, ananasi është një frut fals pasi është bashkim frutash i cili ka marrë formën e një pishe. Prej shumë kohësh në Amerikën e Jugut banorët i shmangën kurat dhe medikamentet e ndryshme dhe përdornin vetëm lëng ananasi për shërimin e çfarëdo lloj sëmundjeje, sidomos për të stimuluar tretjen e ushqimit dhe për të patur një lëkurë sa më të freskët. Fillimisht, emri ananas është përdorur për herë të parë në vitin 1398 për të cilësuar një boçë pishe. Bima e egër e këtij fruti mund të jetojë deri në 50 vjet, ndërsa e kultivuar mund të jetojë shumë më pak. Për sa i përket kultivimit, njerëzit kanë filluar dhe ta mbjellin atë në vazo duke e prerë në maj tek pjesa e gjetheve. 75% e ananasëve që vinë në Europë rriten kryesisht në Costa Rica. Në vitin 1493, eksploruesi Christopher Colombi gjeti një ananas në Karajibe. Kolonistët amerikanë konsideronin këto fruta ekzotike si një trajtim luksos për shkak të kostos të lartë që kishin. Historikisht, Hawaii ishte prodhuesi më i madh në botë i ananasit, ndërsa sot prodhuesit më të mëdhenj janë Filipinët, Brazili dhe Costa Rica. Tani është momenti që të ëmbëlsohemi në shtëpinë tonë, do të gatuajmë ëmbëlsira shumë të shijshme që në përmbajtje kanë ananas. Me mua sot është një pasticier shumë i dashur për qytetin e Fierit dhe shpresojmë që të jetë edhe i dashur për studion tonë. Petro Kulas, faleminderit që ke përzgjedhur emisionin tonë për të na dhënë sugjerime edhe për të realizuar ëmbëlsira të shijshme siç i bëni edhe ju në pasticerinë tuaj. Po, përshëndetje. Petro, ju në fakt keni vendosur që sot ofroni shumë ëmbëlsira që në përmbajtje kanë ananasin dhe na e keni zbukuruar edhe studion po. Me ëmbëlsi gjatë ditës së sotme. Ëmbëlsira që kur në përmbajtje kanë ananasin bëhen pak më dietike. Po. Sa vite keni në kuzhinë? Sipas se që kam qysh 15 vjeç. Që 15 vjeç. Po. Gjithmonë në qytetin e Fierit? Jo, si eksperiencë kam qenë në Greqi.
si të gjithë shqiptarët në emigrim. Pa. Ati e përforcuam zanatin dhe e po vim po shtrojmë sot në qytetin e Fierit dhe... Shumë mirë. Ne për sot do përgatisim tre ëmbëlsira. Tre ëmbëlsira. Do përgatisim kekun me ananas, që është shumë i shijshëm. Po, një alternativë që mund të bëhet fare thjesht në shtëpi, arsyen doja t'ju rregojmë sepse do përgatisim ananas krokante. Ananas krokante që është karamelizuar dhe ai është karamelizuar në me sheqerin dhe me atë me pak uthull dhe limon. Me pak uthull dhe limon, që ju të gjojë dikeni dhe juve. Se se kam parë për bërësi që kështë ruar në tryes. Ndërkot, do të bëjmë edhe dekorim të dekorim, një torte shumë të veçanë. Do montojmë edhe një torte. Do në zbulosh të gjitha sekretet, që nga Panti Spanja, nga keku, e deri tek dekori. Mirë, themi për bërësit që kemi shtruar përsa i përket bërjes së Panti Spanjës, apo keku të pasticeris, e nisim në fakt me fryrësin, kemi vezët, kemi pak sheqer pluhur, kemi marë qumësht, sheqer normal, pak vaj misri, kemi marë lëngun e ananasit për të bërë brumin e kekut, pak krip, është ai sekreti, mjell. Po. Ky është përbërësi i brumit. Ky është përbërësi i brumit dhe shumë i thjeshtë dhe mund ta përgatisim dhe në mënyrë primitive në duke e rrahur në shtëpi. Po, duke e rrahur në një mikser, në një është shumë i thjeshtë. Edhe me dorë mund të rrihet, por ka më shumë kozjate. Unë të ndihmoj me mikserin. Po. Që të rrahim brumin sa më shpejt dhe ju tregojmë një nga një përbërësit që hidhen në të. Dhe masat, sigurisht, sepse kur bëhet fjalë për ëmbëlsirën, masat duhet jenë perfekte. Ja, të ndihmoj unë ta spostoj që të vendosim në priz. Të vendosim në priz mikserin. Ja. Ja, vendosim në priz dhe një nga një do të hedhim masat. Unë do të ndihmoj për sa i përket përbërësve dhe sigurisht që fillohet me miellin, kam përshtypjen. Jo, si fillimisht hedhim vezën dhe sheqerin. Vezën dhe sheqerin. Në rregull. Kemi përzjedhur tre kokra vezë. Po, tre kokra vezë. Kemi edhe një gotë gjysëm sheqer. Pra, masat që do të përdorim ne. Masa që do të përdorim është kjo gota. Në këtë sasi brumi. Pra, kur flasim për një gotë gjysëm, një gotë, ne përdorim këtë masë. Fillimisht rrahim vezët me sheqer. Fillimisht rrahim vezët me sheqerin që të krijojë një masë homogjene. Po. Me cilët nga dalta. Ja shtojmë avash avash. Në mënyrë që kur të hedhim për bërësit e tjerë, mos në arrumi volumin e ajrit. Kjo ka një domethënie ku ndërtojmë një kek. Në regull. Keku sa më shumë ajër të ketë realizohet dhe pjekja më mirë. Do hedhim... Ky është lëngu i ananas që e kemi përgatitur më përpara. Dhe ja shtojmë tani. Deri tani kemi hedhur tre kokra vezë, një gotë gjysmë sheqer, një gotë gjysmë sheqer. Kemi hedhur një gotë të plot me ananas. Me ananas. Lëngun e ananasit. Dhe hedhim përbërësit e tjerë. Po. Një gotë qumësht. Një gotë qumësht. Masa mos harrojmë që është kjo. Shumë saktë. Ananasit. Ja edhim avash-avash që mos në shtojnë, mos në humin o volumin. Në ndihmoj unë me pastrimin. Vetëm në jep sekretin e Panti Spanjës. Do edhim... Pak fryrës? Jo, fryrës i edhim, do edhim pak kripën tani që të në bej lidhje. Pak kripë, po. Ja ullim pak gjirot, jedhim vajnë, se i ndyrë nga gjithmonë e ullë volumin e masës. Njëkosisht do jedhim baking powder, kjo është fryrës, që e përzijem e mjellin, që të naralizohet fryrja dhe në mënyrë homogene. Dhe kështu po bëjmë Panti Spanjën. Po, kjo është Panti Spanja. E një sta mjellë kemi hedhur. Realisht, kjo është kek. Është kek. Por, ne këtë mund të përdorim dhe për brumin e tortave. Ja shtojmë pak gjirot.
Sasia e miellit që kemi hedhur? Po, sasia e miellit është... Dhe gjysmë kilogram. Jo, afërsisht, që do t'a japim recetën përfundimtare. Në rregull, do t'i hedhim pak vanilje. Kemi realizuar masën e brumit dhe këtë mund t'a ndajmë në format të ndryshme. Për momentin ne do e vendosim në format të vogla, që t'na piqet shpejt, po gjatë saj kohë kemi ndezur furin. Në 180 gradë. 180 gradë. Dhe do 25-30 minuta. Masën e brumit që realizua, me cili ishte një brumi thjesht që mund ta bëjmë në shtëpi, e kemi realizuar, të themi edhe një herë përbërësit, sepse do e vendosim më pas në furë, por ky brum mund të përdoret edhe për të bërë kek të vegjël, kek për fëmijët tuaj, por edhe kekun e madh të tortës. Për tortës. Kemi hedhur vezë, kemi hedhur sheqer. Sheqer, kemi hedhur bacon pudër, kemi hedhur vaj misri, se ka do me thënë vajt e misrit e shumë i mirë dhe i shëndetshëm, më i lehtë nga vajrat e tjerë. Për të marrë shijen ananasit, i kemi hedhur lëngun e ananasit. Ajo është baza kryesore këtij kekut. Po, pak kryp. Dhe nga jo i themi kek me ananas. Pak kryp, për një gotë qumësht. Po, qumësht dhe aromatizos, vanilje. Edhe pak vanilje, në regull. Dhe e vendosim tek masat. Po, tani dhe presim me iqje se pas qërije, dhe vendosim të masë pare sa ta edhim, duhet të aluim me pak një dyrën, do marim pak gjallë. Do marim pak vital. Pak vital, po. Ma jep mua. Do e luim si përfaqen. Po. Kjo është për mos në gjitur keku. Po. Dhe kur ta servirim, ne këte do të këthejmë tuba së prapti, që të kete dhe atë formën e bukur të lullës. Tanim duhet një qese pas qërije që të marë masën e brumit. Mirë, mund të marim edhe shtu si në shtëpi. Po. Nuk ka problem, ja. O, sa i mirë është bërë brumi fantastik. Dhe e vendosim tek ena. Pra, ta provoj unë tani, se... Sasia që duhet hedhë? Mjafton. Kaq, deri në gjysëm. Po, në gjysëm. Mirë, shumë mirë. Do të ketë 3 çerek të masës. Okej, ja ku e bëm edhe brumin dhe e vendosim në pjekje. Do të vendosim në pjekje për rreth të sa minuta? 25-30 minuta. Shumë bukur. 25-30 minuta dhe përfundimi, me qënë se nuk kemi shumë ko, është ky. Po. Ky është keku. Përfundimin, nëse piqet ashtu si që duhet, rreth 30 minuta, fura të jetë e ngrohtë më përpara dhe do të bëni një kek shumë të mirë. Këti keku mund t'i shtoni edhe për bërës të tjerë, që ne do t'ja shtojmë, për t'a bërë edhe më të mirë edhe më të shishëm. Në përmbajtje do t'kemi ananasin. Petro, po tani qëfar do t'bëjmë? Tani do bëjmë emëlsirën e radhës dhe quhet ananas krokant. Ananas krokant. Po, gjatë kohës kemi futur kekun. Për të pjekur, ne marim ananasin. Dhe rezultati pas pjekjes është ky. Po. 25-30 minuta, soba 180 gradë. Në varësit të sasis që ne mund të hedhim. Pa tjetër. Do të pastrojmë ananasin tani, sepse ananasi ka procedurën e vetë të pastrimit. Si që dim, ananasi është shumë i shëndetshëm. Ka vlera shumë të mira ushqyese. Të ndimon dhe nëse ne jemi në gjendje gripale, a i të rritim imunitetin. Është shumë e mirë. Kjo është një pajisje që të jep mundësin që të apesh sa më të thjesht pastrimin ananasit. Ananasit ka një tull të brëndshëm, që a i quat kërcel dhe në rastin tonë sot ne nuk do e përdorim, se është i fort dhe i pakosumosh. Mu të akosumohem vetëm në lengë frutash. Në regullë. Pra nuk hajt i freskët. Po. Mirë është që ta evitojmë. Pra ndaj dhe ananasin shpesherë të servirëm në tryez e kemi në formë rumbullake, rrethore dhe me mesin bosh. Wow! Sa thjesht. Po. Si kur të kishim të gjithë në shtëpi, një aparatur të tjilë dhe ja, ku e kemi, sa thjesht. Tani këtë ananasin mu të apërdorësh në shumë lëshmëri. Pa. Mund të apërdorim kështu për të servirur në salatën e frutave, mund të apërdorim për dekor të mbëlsirave në gatim dhe në karamelizim, që do të apërdorim tani krokant. Për momenti do apërdorim
ananas të karamelizuar dhe quhet ananas krokant. Tani, në Trieste ne kemi shtruar edhe përbërësit që na duhen për të bërë karamelizimin. Kemi marr pak sheqer. Po. Pak sheqer kokër dhe sheqer pluhur. Do të përdorim pak uthull, edhe limon gjithashtu. Dhe kaq. Po. Shumë mirë. Kam vendosur tiganin. Dhe ndërkohë që unë qëndroj te tiganin për të bërë ananasin këtë krokant. E presim në kopca të vogla, për arsye që kur të karamelizohet, mos na prishet tuli i ananasit. Po. Marim me pak se kemi këtu të përgatitur për të fituar kohën. Po, pas tjetër. E kemi dhe pak kohën të... Dhe e vendosim. Vendosim. Si fillimisht, hedhim sheqerin. Përdëra. Mund të përdorim sheqer të bardhë, sheqer kaf. Sheqer kaf, sheqer plur. Varet si pas dëshirës, ëmëlsira është nuk los në një rol. Dhe thjesht se ëmëlsohen frutin. Pa. Dhe ja, ku po bëjmë karamelizimin. Pa. Në përdorim dhe lugën e drurit si pas dëshirës. Mund të përdorim, po. Sërish... Duga drurit është më mirë. Tëra. Pa. Tani, unë po merem... Duhet t'i hedhim edhe pak limon, lëng limoni. Pa, të ndimojmë me limonin. Pa, urdo. T'i hedhim dhe pak lëng limoni. Që vetë se jashton blerën, shijen gjithashtu, që t'mos nga bijen bërthamat. Pa, shumë mirë. Do t'hetë sërish? Jo, po, do. Aroma është shumë e mirë. Dhe ja, ku po bëjmë karamelizimin. Ndërko, ne do të bëjmë edhe një krem. Ndërko, ne do të lëvizim me lugën e drurit, dhe i sa të namarë një gjyrë ari. Gjyrë ari, shumë përkët. Atere, që ti ikin dhe lagështia e frutit, pa u prishër tulli i brëndshëm. Pa. Tani, ndërkohë që ananasi vazhdon të qëndroj në tiganë me pak sheqer dhe me pak limon, ne do të vijojmë të realizojmë një tjetër recetë që është dekori. Po, do realizojmë kremin. Kremin. Kremin për dekoruar tortën, por edhe... Dhe ananasin krokant, që thamë pak më përparë. Shumë bukur. Do të marim pak pajisje. Po. A të mikse... Mund të përdorim edhe tasin që kemi ne, edhe me rastet të thjeshtë. E vendosim këtu. Dhe fillojmë hedhim një nga një përbërësit. Mascarpone. Kemi mascarpone. Mascarpone. Gjithashtu dhe të përdorim edhe panën e kushinës. Po, normalit të përdorim panën e kushinës, po pana rrifet më vete pak e rraur. Kjo rrjet më vete me pak sheqer. Po, në këtë rast po përdorim sheqer pluhur. Që që një plurë. Shumë bukur. Jemi në punë. Në fakt, kur bëhen në mbëlsira, duhet të përfshiet e gjithë familja. I madhë dhe i vogël. Me shkujtë edhe vajzat. Bëjmë rajën e mascarpones. Me pak sheqer pluhur. Pluhur, pa. Ndërkohë që ananasi akoma nuk e ka marrë ngjyrën e artë. Hedhim pak edhe sheqer tjetër. Dhe fillojmë me bëjmë rajën. Do vajatim edhe recetën përfunditare, që konsumatorët, ata që në shikojnë tani për momentin, që po u hapim edhe oreksin, të kenë mundësi të gatuin dhe në shtëpin e tyre. Që të gatuash, duhet të dashurosh. Pa tjetër, duhet të abësh me pasion, të kesh fantazi. Nëse të duhet rrasja, unë jam këtu për të të ndimuar. Në duhet rrasja, nëse do kishim një në tjetër që të arritja. Pa tjetër, për të rraur panën. Panën. Edhe një tas tjetër, hedhim. Të gjithë panën do të hedhim? Po. Të gjithë panën.
Ja. Kështu është kur bëjmë ëmbëlsira. Taraun. Po. Më vjen. Po bëjmë tre gjëra një herës. Po rajm panën, po rajm maskaponen me sheqer, po bëjmë ananasin të karamelizuar, të tiganisur, krokant. Po bëjmë gollën e karamelizuar, do ndërtojmë tortën. Do të ndërtojmë tortën, çfarë do të bëjmë? Po. Pra pana që të bashkohet me maskaponen duhet jetë e rrallë. Po. Se pana që të ruajnë volumin e duhur, këtë atë ajrin brenda, që kur ta përshumojnë e mbëlsirën, mos të ndihem e mbëlsirën, na jetë, na i vije letë. Nëse i produkt ka sa më shumë ajër, është mishi ishë. Ndërkohë, unë jam bërë vajtë shtëpije. Po. A se pak në se pak, rrëf. Besoj e kemi rarë si që duhet. Po, po, po. Në regull. Jo. Bravo. Kjo ishte. Besoj që nuk të duhet më apo të duhet? Do të duhet. Jo, nuk më duhet. Në regull. Dhe tani do të bëjmë dekore, dekore të bukura. Shpatë plastike. Mhm. Ja, ku e kemi. Mund ta hedhim me anë të spatullës, mund ta hedhim me anë të jugës. Me anë të spatullës është më mirë. Po, sepse e marim të gjithë masën, nuk lëm asgjë. Po, në këtë rast, ne po mundohemi që të përdorim vegla shtëpiake. Ato që kemi në shtëpi. Se unë realisht jam pasiqirë, kam vite dhe veglat i kam profesionale. Po. Aroma shumë e mirë e ananasit të tiganisur. Me gjaltë dhe me sheqer dhe vetëm me pak fare limon. Limon. Mirë, tani, do të bëjmë dekore të bukura? O, pa tjetër. Gjatë se kohë, që të ndërtojmë... Ndërtojmë tortën njerë? Jo, do ndërtojmë gotën. Po, do ndërtojmë gotën, shumë bukur. Gotën? Të duhet një gotë? Ose ndërtojmë tortën, s'ka përpër. Ndërtojmë tortën, më mirë se gota është e thjeshtë, mund të ndërtojmë të gjithë. Torta është pak më e vështirë. U duket e vështirë. Duket e vështirë, por nuk është aq e vështirë. Nuk është hiç fare e vështirë. Po? Torta. Po e rrafim edhe pak që pana tjetë pak sa më e fortë. Se realisht që të ndërtosh një krem të tillë, temperaturat e produkteve duhet të jenë minimalja 5 gradë. Ndoshta neve këtu si kemi kushtet e duhura dhe kremi na ka dalë pak... Tortë shtëpie. Mund të vendosësht të këtryeza. Masa kremoze është kjo. Po. Pak nga pak kemi gati edhe ananasin. Dhe tani do të merremi me tortën. Po. Ju keni bërë gati kekun e tortës. Po, kemi bërë. Dhe do... Po bëjmë edhe ananasin, bazamentin që mos në i lejojnë tortën të na, të birin, që tjetë e një trashme, e bukur. Ky është keku i cili është realizuar në mënyrën si së realizuam edhe ne keku të pak më parë. Po e njëjta procedur që bëjmë pak më përpara me keku në ananasit. Shumë mirë. Këto copat po i presim në mënyrë të një trashme, që ta dojë përdorim për montimin e tortës. Tani marim... Tani sepse dhe hapsira është të voçkët, se ne e kemi ambientin të krijuar për të bërë receta të shpejta, të thjeshta, me ato që kanë ndodhe në frigorifer. Por sot jemi më special. Gjithmonë, kur e presim pa në Spanjë, do e presim në mënyrë të barabartë, të drejtë, e eqim pjesën e sipërme që të nga dalin torta në nivel që mos nga dalin
Dhe pjesën e sipërme mund ta përdorim po, ato si shtresa të ndryshme në gota. E përdorim në gota sipas dëshirës. Ne mund t'i hedhim edhe tortës pak ananas të karamelizuar, i shkon shumë në sipërfaqe. Po, pa tjetër, nga jo neve kemi dekoruar me ananas të karamelizuar. Dhe bëjmë vendosjen, të bën punë ajo pjata, dhe do të bëjmë këtë tortë që shihni në ekran, ndoshta edhe më të bukur në këto momente. Çfarë të duhet? Një pecet në deshit. Vendosim tortën dhe bëjmë dekorin. Po. Pasi do duhet të kalojmë në disa klipe që kemi realizuar. Realisht. Tani unë po bëj. Do ma lësh mua gotën ta realizoj? Do. Dhe ananasin e kemi shumë mirë. Tani ananasit i hedhi pak u fullmolle. Pak u fullmolle e shuajmë. U tha mollës shërben për t'i hequr acidin. Por dhe për t'i dhënë një shije ndryshe. Për t'i dhënë dhe një shije ndryshe. Në rregull. Po të shofësh edhe tani në studio, besoj se të gjithë u është hapur oreksi. Po. Në aroma që ka. Apo s'është dhe orari paradites tani, që shkon shumë një kek i mirë. Po, më duhet një qese pasqërie. Ja, ta kam sjell. Tani, në qenë se kemi kohën pak të kufizuar. Po, bëjmë tortën dhe jemi në rregull. Do montojmë tortën, por në për të shërbetosur, për të shërupojosur tortën, na duhet lëng ananasi, del me shishme. Po për momentin ne do përdorim shërbet në mungesë të lëngut ananasit. Me gjithë se edhe e kemi lëngu në ananasit, po... Nëse, jo, e kemi, po përthjesht po, jo, shumë mirë, jo, në rregull. Na duhet një furçë tani për ta shërbetosur. Po. Ose i lukë, s'ka problem, s'ka problem. Të të doni? Se mund të vendosë që edhe me... Edhe me lukë. Me lukë. Pra do montojmë tortën, do të bëjmë një tortë të bukur. Torta është ajo që kemi realizuar. Kështë tortë me ananas dhe mascarpone. Ja, mund të përdorim edhe spatulën që të marim më shumë sasi. Është shumë e thjesht, pra është një tortë që mund të bëhet në shtëpi. Vetëm kremina duhet pak më i fort. Po. Si që thamë pak më përpara, kur e hedhë në për të arafur mënyrë primitive, do tjetë të pak të 5 gradë. Po. 5 dhe i në 7 gradë. Që mështë tjetë kaq i ushë. Ndërko që ju dekoroni tortën, unë po përdorë disa nga ananasët e karamelizuar për t'i shoqëruar tek kekët e vegjël, të bëj dhe unë një punë në kuzhinë. Ja. Pra duhet kemi dhe një formë të tillë, një kaush, si quhen këto format? S'ka problem, edhe nëse nuk e ke një formë të tillë, vetëm me formën e qeses. Po. Po, forma është në mënyrë që të dali sa me bukur. Ja, ku e zbukurova dhe unë një. Marim fetet ananasi që kemi prej pak më përpara. Këto shërbejnë për të ruajtur bazamentin e tortës. Bazamentin, po që të vendoset edhe brumi dhe keku tjetër. Po. Ananasin si që dim është një frutë. Shumë i mirë dhe i shëndetshëm. Super, tani, unë po bëj gotën, po mundohem ta kopjoj nga mënyra se si e kini realizuar ju. Duhet të ftohet pak ananasi. Të njëjtën mas, pësoj që hedhim të njëjtën krem. Jo, një sekund do të atë thejnë. Më lejon, sepse ke dhe një element tjetër që do t'i shtosh. Po, që ta bëjmë, ne do ndërtojmë mjaltë me misër. Po. Me misrat e mëngjesit, me dritrat e mëngjesit. Po, për t'i dhe në një qije sa më ndryshe, nga jo quhet... Dhe këtë ja japim fëmijëve për mëngjesë shumë e mirë. Po, nga jo quhet ananas krokant. Ananas krokant. Mirë. E kemi e miruar. Mjaltin do ja hedhim kështu, apo doje ta kaloje... Po, mjaltin duhet ta përzim pak
me mistrat, me dritrat e mëngjesit. E hedhim një sasi të pakët. Ja hedhim në mes. Ja. Asa e vështirë është të bësh ëmbëlsira. Unë kam problem. Unë jam vetëm ndihmëse e mirë. Për t'i ngrënë më pas për raste festash. Pra një mënyrë shumë e mirë. Na duhet një formë këtu. E dritrave të mëngjesit. Mund të masjellësh një formë që ta nxjerrim. Po, ta sjell unë. Një tjetër formë. Ose ja e marrim. Ose mund ta lëm edhe kështu, s'ka problem. Unë mësove me praktikitetin e kuzhinës sonë. Nuk ka problem. Dekori mund ta përdorësh sipas dëshirës, po, mund si ta përdorësh në formë. Unë në këtë mënyrë po e përdor në një formë të çrregullt. Po. Se ne na intereson shija më shumë. Po. Nga ajo quhen gatime shtëpiake. Dritrat e mëngjesit më pëlqen mënyra që keni vendosur ti servirni të kaluara pak në mjalt. Po. Shumë mirë. Dhe mjalti është mjalt vendi mjalt që e keni sjell vet ju, po. Që e përdorni kryesisht në pasticerinë tuaj, po. Në fjer, një pasticeri aq e preferuar për qytetarët fjerak, pasi ju punoni shumë mirë me produkte të freskëta dhe të shishme. Nëse e dashuron. Një blet punëtore jeni. Po. Tani, të hedh pak krem. Po. E di unë që nuk e kam bërë ashtu siç do doje ti të ishte, po. Po. Ti vazhdo me tortën. Tortën duam. Tortën, edhe torta do tani për momentin ananas karamelizuar. Po. Që ta hedhur ashtu siç e keni hedhur dhe ju. Po. Mirë. Urdhra. O e mbaroj unë gotën, sepse duat të mbaroj të gjitha recetat, nuk duat të ngellet asë një pengë. Po. Ja. Edhe pak. O, duhet bëjt dhe një shtres tjetër. Për dekor, thjesht, për dekor mund t'i vendosim... Një gjethe. Që... Të gjitha këto që vendosim nga sipër, tregojnë se çfarë ka torta brenda. A, sa bukur. Pra, njëta procedurë ndodhe edhe me dekorimin e tortës, për të treguar se çfarë ka torta brenda e vendosim në sipërfaqe. Çdo dekorim që i bëhet, çdo produkti, tregon se çfarë përbërës ka brenda. Nga jo kemi marim këtë godën që ne e bëm pak më përpara, do të prezentoj pak, s'ka problem, shia që një. Kemi jedhur ananas karamelizuar shtresën e parë. Po. Në mezin e ananas karamelizuar kemi vendosur misrin të përzirë me mjalti. Pasi kemi edhe prapë një shtresë kremi nga sipër. Kremi është i përberë me mascarpone dhe pana. Dhe në sipërfaqe kemi hedhur... Dhe misrin, tani nga sipër kemi dekoruar me gjethën ananasit, me ananasin dhe me misrin. Që të regonë që këto janë tre shijet që ne kemi bërë për sotë. Tani më sfidove, sepse dhe unë mundova ta realizoja gotën. Ne të falenderojmë shumë për prezencën në shtëpinë tonë. Tortat e tua janë shumë të bukura, me zi presim ti shijojmë, por jo pa përfunduar emisioni, ishte shumë kënaqësi që sot vendoste të ishe me ne. Falenderit. Ndërkoj që ne tani do të shkojmë në një klip i cili na nje me ananasin në treg. Sot do dalim në tregje të ndryshme të kryeqytetit për të shikuar se sa kushton një ananas. Bashkë me mua këtu në zonën e Unazës së Re është një tregtare e cila do na thotë, ndryshon çmimi i ananasit ky që kam unë në dorë sa kushton? Ky kushton 2300 lekë kilja. 2300. Mentalisht sa është çmimi i ananasit? Tani është 3000 lekë, ka e ulët, ka e ngritët, vajtë sezoni të në prodhimi të bëjë. Ka luhatje në të shmim këtë produkt? Po në të 300-400 lekë shumë, 500 lekë. Shumit ka nejë stabil, nuk ka pas në hatje shumë për mëna. Të gjithë konsumatorët pasi të ndjekin të gjitha materialet në lidhur me këtë frutë që ne po flasim ditën e sotme, në lidhje me ananasin,
Do vinë do ta blejnë sepse do kuptojnë rëndësinë e tij. Fundi mbar. Faleminderit. Ndërsa tek tregu te komuna e Parisit do të gjeni ananas të pjekur që kushtojnë 300 lekë. Përshëndetje. Un jam Anjeza Maja nga emisioni Në shtëpinë tonë. Përshëndetje. Un jam Albani nga një tjetër emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.